dikun 90 pacient me kancer të zorës së trash, koku kryesor në Evropë, është pikërisht konsumimi i alkoolit. Edhe të zema nuk është imune ndaj efekteve negative të alkoolit. Ndikimi i alkoolit në organizmin ton është tema që do të trajtojmë këtë të shtunë në emisionin Familja Ime. Cilat sëmundje mund të na shfaqen si pasojë e alkoolit? E shumë informata tjera do të mësojmë në studio nga Dr. Visar Zekaj, internist gastroenterolog. Dr. Artan Ahmeti, internist kardiolog. Takohemi bashkë të shtunën në 10:50.